Njëja shtetit Palestinës është e nevojshme për të arritur paqen midis Izraelitëve dhe Palestinezve, kështu është shprehur kryeministri spanjoll Pedro Sanchez. Në një deklaratë të shkurtër të bërë spanjisht dhe anglisht, Sanchez ka argumentuar se është pronë ndarjes në dy shtete, duke theksuar se ky qëndrim i tyre nuk është marrë kundër askujt, aq më tepër kundër Izraelit. Kryeministri spanjoll vënë dukje se Spanja do të njohë një shtet palestinez që përfshin Rripin e Gazës dhe Bregun Perëndimor të bashkuar nën Autoritetin Kombëtar Palestinez me Jeruzalemin lindor si kryeqytet. Ai shtoi se Madridi nuk do të njihte ndryshimet në kufit palestinez pas vitit 1967. Pas Spanjës, edhe Irlanda e Norvegjia do të njohin gjithashtu zyrtarisht një shtet palestinez.